Botim shpirtëror. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, ja ku po dëgjohemi në ciklin e emisioneve Rrugëtim Shpirtëror. Sot në këtë emision do të ndalemi të flasim për ndihmën e kishës në tokë, kisha e Perëndisë. Shpirti juaj kërkon jetën e vërtet dhe ushqimin e ti natural. Ushqimi mendjes është e vërteta. Ushqimi shpirtit është paqja dhe bekimi. Ushqimi vullnetit është lishmëria. Shko në kishë, ajo do t'ju japi ju këto me bollëk për shkak se ajo i posedon me shumicë. Ajo është mbështetja dhe themeli së vërtetës, sepse brenda saj është fjala e Perëndisë, që zbulon origjinën e të gjitha gjërave, origjinën e racës njerëzore, se si u krijua njeriu sipas shëmbulltyrës dhe ngjashmërisë së Perëndisë, se si ai ra dhe se si ai u restaurua nëpërmjet shpëtimtarit të racës njerëzore. Brenda saj u zbulua gjithashtu mënyra e shpëtimit, besimi, shpresa dhe dashuria. Ajo na dhuron e paqe dhe bekim në përmjet shërbesës së saj hynore, dhe mbi të gjitha në përmjet mistereve. Ajo na thret, e janë i tekun të gjithë ju të munduar dhe du të japë qlodhje. Ajo na mëson rrugën e vërtet e cila të shpije në jetën e prieqme, rrugën e urdhërimeve të Perëndisë. Ne duhet të nderojmë shumë kishën, të nderojmë shenjtërinë e saj, lashtësinë e saj, vendosmërinë e saj të patundur, përvojën shpirtërore dhe urtësinë e saj të ndriçuar hynore, urdhërimet dhe rregullat e saj dobiprurse, shërbesat e saj hynore, misteret dhe ritet. Si të mos nderojmë dhe respektojmë kishën tonë të shenjtë, madje dhe për faktin se ajo ruan në gjirin e saj një shumicë të pafund njerëzish, duke i siguruar ata në vendbanimin e paqes dhe gëzimit të prietshëm, duke mos i harruar ata, madje edhe pas vdekjes, por duke kujtuar gjithmonë dhe i lavdëruar dhe i çmuar virtytet e tyre si bitë e saj të vërtet. Ku mund të gjesh një mik më minjos, një nën më të dhemshur se kisha e shenjtë? Dhënë të Zoti, që të krishterët të lidhen plotësisht me gjithë shpirtrat e tyre te kisha e Zotit tonë Jesu Krisht, dhe brenda saj, të qëndrojnë deri në fundin e ditëve të tyre mbi tokë. Dhënë të Zoti, që të gjithë ata të jenë të zellshëm për të përmbushur urdhërimet dhe rregullat e saj, dhe brenda saj të mund të marrin shpëtimin e përjetshëm nëpërmjet Jesu Krishtit, Zotit tonë. Thank you.
banesa e Perëndisë. Kisha nëpërmjet administrimit të ndërtesës dhe shërbesave të saj hyjnore, plotëson të rësisht njeriu, e edukon atë plotësisht, e plotëson në shikimin e tij, dëgjimin, nuhatjen, ndjenjen, shijen, imagjinatën, mendjen dhe vullnetin. Me anë të madhështisë së ikonave dhe të ndërtesave në përgjithësi, me anë të aromës së temjanit, me anë të nderimit të ungjive, të kryqit dhe ikonave, me anë të psalmeve dhe nga këndimi i shkrimeve. Burimi i çdo gëzimi të vërtet, e të gjithë qetësisë dhe paqes së vërtetë ndërgjegjes, e pastrimit, e shërimit trupor dhe shpirtëror, burimi fuqisë dhe guximit shpirtëror, derdhet në kish. Teatrot dhe argëtimet e tjera të kësaj bote nuk mund të zvendësojnë kur atë të cilën një krishter i vërtet merr në kish, ku vetë Perëndia ngushëllon shpirtrat e atyre të cilët besojnë dhe zemrat e të cilëve janë kthyer tek ai, ashtu si një nën ngushëllon birin e saj. Nga kisha gjithashtu, të fjeturit marrin ngushëllim dhe lehtësim, duke u pastruar prej mëkateve dhe fajeve të tyre. Me të vërtet, kisha është qielli në tokë, sepse aty ku ndodhet froni i Perëndisë, aty ku festohen misteret, aty ku ëngjit shërbejnë bashkë me njerëzit, duke lavdëruar papushim të tërfuqishmin, aty është me të vërtet qielli. Edhe kështu, le të hyjmë në banesën e Perëndisë, me frikë Perëndie, me zemër të pastër, duke lënë më njan të gjitha veset dhe çdo përkujdesje të kësaj bote, dhe le të qëndrojmë brenda saj me besim dhe nderim, me vëmendje, me dashuri dhe paqe në zemrat tona, kështu që ne mund të dalim prej saj të përtërirë. Kështu që ne mund të jetojmë në shenjtërinë natyrale të qiejve, duke mos e nënshtruar veten nga dëshirat dhe kënaqësitë e kësaj bote. Në kish kryhet misteri pastrimit nga mëkati. Prandaj, nderoni vendin ku pastruar shpirti juaj nga të gjitha papastërtitë, ku ju u pajtuat me Perëndin dhe u pajisët me jetën e vërtet të shpirtit. Sa shumë duhet ta duam ne shtëpinë e Perëndisë, si duhet ta stolisim atë. Në të vërtet, kështu veprojnë të gjitha ta të cilët njohin vlerën e saj. Edhe kisha e shenjt lutet për ta duke thënë: lutemi edhe për të lumurit dhe gjithmon kujtueshmit, themelues të kësaj shtëpie të shenjt. Dhe mëtej, lutemi dhe për ata i cilin pem edhe bëjmë pun të mira në të kishtë shenjt dhe të gjithë nderuar. Edhe për sëri, shenjtroj ata të cilët duan bukurinë e shtëpisë tënde. Zbukurimi i gjërave të shenjta lartëson shpirtin tonë të Perëndia, dhe jo vetëm që ai është i mirë, por edhe i shenjt dhe të ngre moralisht, siç janë gjithashtu psalmet e shenjta, aroma e temjanit, madhështia e zbukurimeve të kishës dhe enëve të shenjta. Të gjitha këto të destinuara për të lavdëruar Perëndin dhe për të zgjuar ndjenjat e sinqerta, nuk janë të këqija, por të shenjta.
e përbashkët. Si lutja publike dhe lutja private janë të domosdoshme në mënyrë që ne të bëjmë një jetë realisht si të krishterë, dhe që jeta e shpirtit të mund të mos shuhet brenda nesh. Është e detyrueshme që ne duhet i ndjekim shërbesat në kishë me besim, zell dhe arsyetim, ashtu siç është e domosdoshme për një fener në mënyrë që ai të ndizet duhet furnizuar me vaj. Çfarë rënjos brenda nesh kisha e shenjt duke na vendosur në gojët tona për gjatë lutjes, si në shtëpi dhe në kish, lutje të drejtuara jo nga një person i vetëm, por nga të gjithë së bashku. Ajo rënjos brenda nesh dashuri të ndërsjellët, konstante, në mënyrë që të duam njëri tjetrin, si veten ton, në mënyrë që, duke imituar Perëndin në tre persona, duke konstituar unitetin më të lartë, ne vetë duhet të formojmë një në shumë, që ata të jenë një, si ti atë jenë në mua dhe unë në ty, dhe që ata të jenë gjithashtu një në ne. Lutja për bashkët, na mëson ne gjithashtu të ndajmë gjërat e kësaj bote me të tjerët, të ndajmë nevojat tona, në mënyrë që në këtë botë ne të mund të kemi të gjitha gjërat përbashkëta, dhe si një të tërën, që do të thotë se dashuria reciproke duhet të jetë evidente në çdo gjë, dhe se cili prej nesh duhet të përdorë mundësinë e tij për të mirën e të tjerëve, duke mos e fshehur talentin e tij në tokë, që të mos jetë egoist dhe përtac. Në qoftë se ti je i mençur, këshillohet pa mendin. Në qoftë se je i arsimuar, mësoje të paditurin. Në qoftë se je i fortë, ndihmoje të dobtin. Në qoftë se je i pasur, ndihmoje të varfrin. Me anë të shërbesës së saj hyjnore, kisha ortodokse na edukon për qytetarin qellore, duke na mësuar çdo virtyt, duke na pastruar dhe shenjtëruar, duke na bërë besimtar nëpërmjet mistereve, dhe duke na ofruar të gjitha gjërat që i nevojiten një besimtari. Prandaj duhet patjetër që ne të marrim pjesë në shërbesat hyjnore, në meshat hyjnore dhe të kryejmë vazhdimisht misterin e rrëfimit dhe të kungohemi sa më shpesh. Mirpo, ata që largohen nga shërbesat e kishës, bien pre e veseve të tyre, dhe janë të humbur. Kisha na ofron lutje në përmjet të cilave, ne lehtësisht mund të bindim Perëndin, të jetë i mëshirshëm ndaj nesh dhe të na dhurojë çdo dhuratë të mirë dhe të dobishme. Ku janë mbledhur dy ose tre në emrin tim, unë jam aty midis tyre. Unë nderoj kur dy ose tre luten së bashku, për shkak të vetë premtimit të Zotit, se gjendet midis tyre. Por një grumbull, edhe më të madh, unë nderoj më tepër. Lutja kolektive përmbushet me shpejtësi, kur ajo është e bashkuar dhe njëzëshme, të mbledhur në emrin tim. Lutja këmbgulse e kishës, për apostull Petron, unë gjitë me njëherë për para fronit Perëndis, dhe Zoti dërgoj ëngjëllin e tim rekullibërës, për ta shpëtuar apostull Petru nga burgu. Lutja ngulmuese e apostujve Pavel dhe Sila u solli atyre ndihmën të mrekullueshme nga Shpirti i Shenjtë. Kur luteni, përqendroheni plotësisht tek fjalët e lutjes, duke i ndier ato brenda shpirtit tuaj. Kur luteni gjatë shërbesës së Shenjtë, gjatë kremtimit të mistereve, vendosni në zemrën tuaj patjetër fjalët e lutjeve të kishës. Ata që ndjekin shërbesën hyjnore të kishës ortodokse, duhet të sjellin ndërmend se qëllimi i saj është të na përgatitë ne për shërbesën e gëzueshme të Perëndis në qiell, sepse rëndësishme është të jesh i pranishëm në shërbesën hyjnore, por akoma më rëndësishme është të shërbesh Perëndis me shpirt dhe zemër të pastër, sepse duke dëgjuar shërbesën hyjnore, ne duhet të mësojmë ti shërbejmë Perëndis ashtu si që shërbyen shenjtorët ati, për jetët e të cilve, edhe veprat prej besimit, shpresës dhe dashuris, i dëgjojmë gjatë shërbesës, sepse Perëndis
duhet mbi të gjitha të shërbehet me vepra dhe në të vërtet, dhe jo vetëm me fjalë. Gjatë shërbesë synore, të jeni besimplot, ashtu si fëmija i vogël ju beson prindërve të ti. Jini të thjesht, besimplot, tamam si një fëmijë në çështjet e besimit në udhëzon Shënjuani Krushtadit. Besojani Zotit të gjitha shqetësimet tuaja dhe çlirohuni plotësisht nga idhërimet. Mos u shqetësoni se çfarë dhe si do të flisni, sepse në atë çast do t'ju jepet se çfarë duhet të thoni. Sepse nuk do t'jeni ju që do të flisni, por fryma e atit tuaj që do të flasë në ju. Shumë më parë na ka çliruar Zoti nga ky shqetësim, duke mësuar nëpërmjet frymës së tij kishën se çfarë të thotë, se si të lutet në shërbesën hynore. Në qoftë se gjatë shërbesës vllai juaj bën diçka të parregullt ose neglizhon diçka, mos u irrito me të, as brendshmi dhe as jashtëmi, por t'jeni tolerues ndaj gabimit të tij, duke si ndërmend se vetë ju bëni shumë gabime, që ju vetë jeni njeri mbushur me dobësi, se Perëndia është i tërdashur dhe gjithë mëshirshëm, dhe sa ai ju fal ju dhe të gjithëve ne nga të gjitha shkeljet pambarim. Mëkati pa vëmendjes është një mëkat ndaj të cilit ne jemi të ekspozuar. Ne nuk duhet ta shpërfillim atë, por duhet të pendohemi për të. Ne jepemi pasti, jo vetëm në shtëpi, por edhe në kishë gjithashtu. Simon, Simon, ja Satanai ka kërkuar t'ju shosh, ashtu si shoshet gruri, por unë u luta për ty që të mos shteret besimi. Shkaqet e pavëmendjes janë djalli dhe dëshira tona të shumta për gjërat e kësaj bote. Arsye e saj është mungesa e besimit. Mënyra për të kapërcyer atë është lutja e zjartë. Ata që shkojnë në shërbesën hyjnore, pasi kanë ngrënë shumë, me dashje mbartin mbi vete një barë të dëmshme dhe të panevojshme. Ata e bëjnë të pandijshme zemrën përpara lutjes dhe i mbyllin rrugën depërtimit të mendimeve dhe ndjenjave të shenjta drejt saj. Edhe këtu, nderuar miq, po e mbyllim edhe për sot këtë emision për të dëgjuar sërish në emisionin e radhës, ku do të flasim për fjalën e Perëndis, si dhe përdorimi i ikonave në kishën ortodokse. Miru dëgjofshim në emisionin e radhës. Dëgjuat emisionin Rrugëtim Shpirtëror.